Titujt kryesor të gazetave e hënë 11 dhjetor 2017, Gazeta Panorama, flet ministri Klosi, ligji i ri, makinat që dalin nga qarkullimi, ministri i turizmit dhe mjedisit paralajmëron ndryshimet ligjore dhe paketën e re të taksimit, import vetëm për makinat Euro 5 e lartë. Sokol Hoxha ju tregoi si e vodhi arin Ramiz Alia me të birin në 90-ën, Xhmijes dhe Ilirit u akordoi pension. Djali Enver Hoxhës transaksionet bankare të Ramizit në New York me fondin partijako shtetëror të emergjencës. Policia dyshon për vrasës me pagesë, Ndoka Lajme ka bërë krenar, hetimet për ekzekutimin e Aleksandr Ndokës në Lezhë. Denoncimi i ish presidentit nishani zbulon skandalin, ligji i pronave u falsifikua në Venecia. Trafiku i 2.5 tonëve drogë nën komisari në krye të grupit. Flet Majlinda Keta, dekani fituesi filologjikut Letër Nikollës, rezultati po manipulohet. Gjebrea, pse Koruni që i dha 0 pikë Elhajdës votoi fundit. Milošević, Karadžić, Mladić, treshi kriminal serb i shekullit e 20. Feja islame dhe perëndimi nuk janë kontradikt. Gazeta Shekulli, Ndoka 6 orë i vdekur në makinë, hetimet nga konfliktet e djemve tek ato politike, shkaqet dhe porositësit e vrasjes së 48 vjeçarit. Zbulohet koha e vrasjes së vllajit të ish-deputetit, dëshmitë e punonjësve të lokalit. Prokuroria dyshonte 2 persona si autor, ndërsa ekzekutimi mund të jetë kryer nga vrasës me pagesë. Krimet e rënda, komisari i Fierit ishte pronari i 2.5 tonëve drogë. Koço Kogdhima, përgjimi që sajoi Rama për të mbindur se s'kishte gisht në heqjen e mandatit. Intervista, kryetari Zgjidhja analizon qëndrimin e Brukselit ndaj qeverisë Rama, kompromiset PSPD dhe alternativa e forcës që drejton. Zgjidhja, shqiptarët kanë sot më pak të drejta se në komunizëm. Nipi i deputetit të PS-s merr tenderin për pastrimin e Tiranës. Gara e paracaktuar me 9 operator ekonomik, si u skualifikuar operatori me 115 milion lekë më pak se Alko Impex. Rrëfimi i shokut Kristi Ismaila e vërteta e vrasjes në Islam të 20 vjeçarit Klevis Sula. Shpërblimet e fundvitit. Qeveria i ka 50.000 lekë borxh çdo mësuesi, e drejta që njihet nga kodi i punës, por që nuk është zbatuar prej 5 vitesh, rrëfimet e mësuesve dhe reagimi i sindikalistëve. Ekspozita, Adrian Paci sjell botën e emigrantëve në Muzeun 900 në Firenze. Gazeta Shqiptare, ndryshojnë procedurat për lejet e ndërtimit, Këshilli i Ministrave si të marrësh të drejtën për të kryer punime. Vendimi i qeverisë, 11 llojet e punimeve që mund të kryheni në shtëpi dhe afatet që duhet ndiqni me autorizimin për të kryer ndërhyrjet. Ylli Merja, si të kuroni infeksionet në fytyrë, Klevi Stomaj, kujdes nga trupat e huaj në rrugët aeroushqimore, këshillat e mjekut popullor dhe bimët që duhet përdorni. Letërkëmbimi i panjohur i Agollit me Sadien, çfarë shkruante ai gruas si kaloi jetën 53 vjet më parë. Natasha Lako, dreka në shtëpi me Berishën dhe shqetësimi një ditë pas rënies së bustit, ishte me luesja. Gratë protestuan në 88-ën më pas studentët. Debatet në 91-shin pse propozova dritrojnë kryetar kuvendi. Flasin për partesytë e bardha dhe harrojnë xhupin e Azemit. Po tentohet të ndryshohet rezultati i votimit. Kurthi i formulës ukrainase për Kosovën në OKB. Francas, duhet të nxitohemi për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Vrasja e Ndokës leje djalin nga burgu për të marrë pjesë në varrim. Gjendet i djegur në ashensor vëzhguesi i FSHF-s Qerim Ruçi ditët e fundit të tij, dyshimet e policisë. Studimi, Kosiqi, 60% e punësimeve bëhen me mik, 15% të diplomuarve të papunë. Gazeta Dita, ti e VIP, mbi zanatin e horrit të nderuar që po dominon shoqërinë tonë duke shkelur mbi të dhe duke u respektuar presaj. Për të shkathit e ditëve që po jetojmë, të cilët moralin e përqeshin dhe ligjin e kanë vënë nën këmbë, mbi respektin e pamerituar që vije fal pasurisë së pamerituar, për korracat e thyera morale dhe lirim për të qenë i shturur, për komedinë e budallallëkut dhe tragjedinë e liksisë, për kohën e sotme kur je aq sa ke dhe jo ke aq sa je. Shkaqet e mbylljes së arterieve që furnizojnë trurin dhe zemrën me gjak, cili është roli i Shqipës në formimin e bashkësisë gjuhësore ballkanike. Paralele mes vrasjes së këshilltarëve të Hekalit dhe 27 vjetorit të PD-s, kush i fryn zjarrit të luftës civile dje dhe sot, autorët e masakrave gjatë luftës dhe krenaria e rreme e demokratëve. Kur vin të vjelat gjithmonë kam dalë tepër, njolla në biografi që i mohoi titullin Ilia Shytit. Gazeta Tema, afera $120 milion që amerikanët argumentojnë mega vjedhjen e Berishës, komploti i Dori Kules dhe Valentina Dukës dhe një letër për Ramën dhe Nikollën. Letra, sqarimi i Arben Ndokës për grupin e PS-s, akuzat për prostitucion dhe historia e vllajt të ekzekutuar. Dokumenti i rrallë, Ramiz Alia pranon se komunistët ishin përçarës dhe shkatrues të unitetit kombëtar. Mero Baze, reagimi i Berishës si dikush që i ke prishur pazarin e parë. Rebelimi i mjekëve dhe urgjenca e QSUT-s si një model. Spartak Ngjela, ja provat e korrupsionit Berishës. Çfarë tregojnë betejat e humburat e Lulit? Pistat e hetimit për vrasjen e vllajt të Ndokës, reagon ish-deputeti. Antena brenda familjes, Fevzo shpjegon çfarë kanë sugjeruar shërbimet sekrete për veshjet e politikanëve. Spionazhi rus, Trump do të ndez lindjen e mesme.
Mapo, dosja e plot, si u zbuluan 2.5 ton kanabis në ngarkesën metallash, 12 arrestuar. Sasia e kanabisit që u zbuluan në portin e Ankonës në fillim të vitit kishte si destinacion Gjermaninë, ku do të pritej nga një prej të arrestuarve i cili dispononte një pasaportë angleze të falsifikuar. Pas kryerjes së procedurave doganore, kamioni ka dalë sërish nga porti për të marrë ngarkesën me kanabis dhe më pas është imbarkuar në tragjet pa u kontrolluar. Ja akuzat ndaj oficerit të policisë, 2 policëve të portit dhe doganierit arrestuar. Mbi sigurimin e detyrueshëm të pronës, ambasadorja franceze mos esni më shpejt se muzika. Zbardhen lëvizjet e fundit të ndokës 3 pistat ku poetohet. Policia dhe prokuroria në punë intensive për gjetjen e autorëve të vrasjes së 48 vjeçarit vllajt të ish-deputetit socialist Arben Doka. Deri tani janë shoqëruar në komisariat 12 persona, ndërsa ende nuk ka dyshime konkrete në lidhje me autorët që dyshohet kanë qenë 2. Djali i viktimës i jep lamtumirën babait në shoqërimin e efektivëve të policisë. Pse Shqipëria duhet ta njohë Jeruzalemin? Dëm shpërblimet shtetërore dhe sigurimi i detyrueshëm vijnë nga e njëjta mendësi majtiste. Duhet të qetësohemi, ndërkombëtarët gjithmonë më shumë do të ndikojnë politikën shqiptare. Një komedi muzikore për të mëshuarit heroj. Telegraf, vendimi, automjetet e vjetra do të hiqen nga qarkullimi. Ministria e Mjedisit përgatit projektin për lejimin vetëm të makinave të prodhuara pas vitit 2010, ndërsa për automjetet e tjera nëse duan qarkullojnë të merren masa rinovuese për plotësimin e standardit Euro 3. Përjashtimi nga taksat i mjeteve, rritja për makinat e tjera dhe mbyllja e varrezave të makinave. Rrëfimi i ish-komisarit të brigadës së 6 sulmues Arif Bishga, lanç dëshmorët Adheut, Balli, roli Shefqet Peçit, demaskimi i Omarit dhe si e kapëm në makinën e Sim, Ali Këlqyrën, roli Kadrias Biut dhe puna me grupin e shoqërimit të Enverit. Mimoza Ferra, i fletisht studenti i dhjetorit 90, koha të pastrojmë demokracinë nga kukullat e Ramiz Alis që mbajnë peng Shqipërinë. Frenimi për integrimin në Franca, të mos nxitohemi për hapjen e negociatave Shqipëri-BE. Vendet anëtare do të gjykojnë shumë raporte. Letër e hapur, Mersin Kurti, ushtarakët në rezervë në hullinë në përkëmbjes totale, arsyet e moszbatimit të statusit. Politika po gabon me krye prokurorin, përpjekjet e partive për të kapur organin e akuzës, kriteret e kuvendit dhe blerja e prokurorit të ri. Analiza e juristëve Sul Starova, Doja dhe Kundahen Shameti me Manjën. Spartak Ngjela, SHTYPI fakte kundër Ramës, Muharrem Meko, shtetarët e lidhur me bandat, Rex Tillerson, të drejtat e njerëzit, prioriteti SHTYPI-s. Shqiptarët e Trumpit godasin Serbin, krimi, droga dhe diplomatët e huaj. KLSH kallzon në prokurori ish drejtorin, përgjegjësit e sektorit dhe specialistët e aluiznit. Studimi në Suedi, mundësit për të aplikuar afatet, procedurat, pagesat dhe kërkesat specifike. Evdal Nuri, të papunët, shifra e fakte shqetësuese. Ilir Vata, pse në Evropë nuk shkohet vetëm. 55, Rama nuk qeveris dot më. Tmerr, Shqipëria, një bazë Cosa Nostras, shteti Ramës i dorëzuar përballë krimit. Çelja e negociatave, Franca i ngrim buzëqeshjen Ramës, mos esni më shpejt se muzika. Basha, Bashkimi i Shqiptarëve, garancia e fitores në betejën për liritë të drejta njerëzore. Vëzhgimi, Edi Rama u mohon shqiptarëve lëvizje në zonën Schengen, në një javë pengon 309 udhëtime. Presidenti i PPE-s, krimi dhe droga në Shqipëri po pengon rrugën drejt Evropës. Rama ideoi, programoi dhe realizoi kandidimin e individëve me rekorde kriminale. Heci Lashkizës lë zalldarë në Dibër pa ujë të pishëm, jashtë 7 ankesat e banorëve. 8 dhjetori dhe bitbilat e demokracisë, një opozitë antikomuniste dhe diaspora politike sjellin rrezikun e pajtimit kombëtar. Shkodra të shpallet muze kombëtar, shteti të investoj miliardat e munguar. Bulmet ka vetëm stani im, Qerosi. David Ben Gurion, ai që besonte te mrekullitë. Albanian Free Press, krye prokurori i ri, 10 sfidat që e presin. Rendje pas fantazmës, antena është familjes, shoku Edi Rama i futi vetë të rinj që fishkëllyen. Shoku Lul Basha e bën mirë edhe pse e bën vetë. Ja pse kryebashkiaku i Shkupit takoi shokun Erion Veliaj. Speciale, Vito Capo, unaza e martesës me Hysniun plot 72 vjet në gishtin tim. Enveri kishte besim absolut te Hysniu. A kemi gabuar? Ne kemi qenë idealist. Talasemia, si do dallojmë sëmundjen e lindur të gjakut. Luhatjet e euros, kredit tani po preferohen të merren në lek. Sport, disfata e ekipit Skënderbeut zgjon Partizanin dhe Flamurtarin. Integrimi, Rama zhveshi policin për vota, Vasili, heshtja e prokurorisë fa i rënd publik të veproj sa më parë. Kejdi Mehmetaj, edhe pas 27 vitesh në Shqipëri bëhet presion për votën, rinia duhet marrë në dorë fatet e saj. Kërpaçi, problematikat e të rinjve t'i shohim me sytë e zbërtetës dhe jo të interesit politik. Për parim SHTYPI, qeveria bëri 500 milion euro fasada dhe mezi jep qindarka për të përmbyturit. Kryeministri i rrezikshëm, Ilir Meta, respektimi të drejtave të njeriut, themeli i lirisë, drejtësisë dhe paqes në botë. Endrit Brahimllari, kjo qeveri kundër interesave të qytetarëve, interesi i vetëm trafiku i drogës. Nacional, 10 tra aeroplanët amerikano-britanik që urrëzuan në Shqipëri. Publikohen kujtimet e misionarëve amerikano-britanik që vepruan në vendin tonë gjatë luftës së dytë botërore. Ilias Bobaj, kufit e letërsisë, miti i përbotshëm i fjalës. Hapet thirrja për projekt propozime në art dhe kulturë trashëgimi për vitin 2018. Adil Olluri, originaliteti dhe individualiteti krijues, synim parsor i shkrimtarit. Talentet që po i vijnë poezisë shqipe, mirësjellja dhe keqsjellja njerëzore.
Panorama Sport, kampionat për infarkt. Skënderbeu bie pas 7 muajsh, luftëtari merr hak ndaj Kamzës dhe parakalon vllaznin. Laçi mund Korçarët dhe mban të hapur luftën në krye. 2 ndeshje vulose në shtesë. Partizani përmbys Teutën dhe bën gati 6 goditje. Incident me tifozët, ndeshja nis me 13 minuta vonesë. Moviola i Eminit luftëtarit ju mohua penallti. Kuksi, Gjitsi, Harramu qoftë lojtarëve po nuk fituan 2 ndeshje. Tirana rrëfimi ndryshe Zemaria kur vesha këpuc futbolli mu duk vetja si femër. Rrihet nga lojtarët, arbitri urdhërin e dha trajneri, skandali nëpërmjet flet gjyqtari Albi Paço. Lojtarët e Gëlcyrës më masakruan. U17 dhe U19 Tirana shënon 8 gola, vllaznia super. Angli, City padroni derbit, Mourinho akuzon. Serie A Bonaventura magjik, Milan i rigjen fitoren. Ish Juventini Del Piero e Lozhes Paletit një makinë llogaritse. Spanjë, Barcelona nuk gabon, shtyn në +8 pikë Realin. Dëmtimet, mallkimi vazhdon, Bayerni mbetet me 1 portier. Sport Express, Laçi zbukuron superioren, Skënderbeu pson humbjen e parë në kampionat kur Binasi Cinik gjen golin e fitores me Uzunin duke dhënë kampionatit më shumë rivalitet. Partizani dit fati, Policia dit tersi. Jashtë futbollit këta barbar. Fitoria drejtësi hyjnore, luftëtari ringjallët përballë Kamzës, flamurtari Muharrem Firmos për 1 vit e gjysmë thuajse 9.000 euro në muaj. Kuksi Bakajn e dua në Kazakistan, kampionët i Trembel janarit. Kategoria e parë, Dinamo poshtë Besën, Egnatia triumfon në Shkodër. Moshat U19, vllaznia e pandalshme, Besa nuk i shqitet flamurtarit. Moshat U17, Tërmeti Tiranës, Partizani Shkëndija ndahen në paqe. Premier rekord në derbin City letargën të gjithëve. Serie A, Napoli është në krizë, Gattuso rilind Milanin.